Doni për, falni, për apartamentet. Ja. Një subjekt tjetër, 13 apartamente, shtëpia, dyqane, vilë, është larguar nga vetingu, nuk justifikon. Tjetri, 3 vila, janë vendime këto, nuk po i them unë se ungrita sot më gjese dhe i morat e shtëpia ime. 3 vila, vazhdon tjetri, 10 pasuri, dyqane, apartamente, vila, ndërsa një subjekt tjetër, jo vetëm që ka deklarim trem dhe munges burimesh, po këj ka ndërtu dhe vilën pale, në tokën e dikujt tjetër, vepër penale. Dhe më lejoni, miq, se ne kemi një kuadër ligjor shumë të ashpër për ndërtimet pale, drejtësia jonë e re ka dënuar për një avli për ndërtim pale. Ky, mirë lekët, pa burim dhe të pa justifikura, ky ka kryer dhe vepër penale. Po kjo pse s'fillon kryesisht? Të qepën mrapa me shku një galzim në prurit e juridiksionit përgjithshëm në të tkat 22 prurit e Republikës për ndërtim pale edhe në fshatin më të thellë Shqipëris me rënje me dek të asbardhin qështjen për 4 dit. 4 dit. Do një tjetri, 3 vila këj tjetri, dhe po prap një tjetër me 3 shpia dhe një vil. Tani, për të gjitha këto, që rezultojnë nga dokumenta zyrtare të marra nga organet e vetingut, por dhe agjensitë e tjera ligjzbatuese, ky është shqetësimi ynë lidhur me zbatimin e reformës në drejtësi. Por nuk lidhet me thjesht dhe vetëm me performancën e institucioneve të reja të drejtësisë, por lidhet me nevojën tonë si shtet dhe si shoqëri në kuadër të integrimit në Bashkimin Evropian, sepse në të gjitha dokumentat europiane dhe ndërkombëtare, duke filluar që me dokumentin e Bundestagut, por edhe të gjithë progres raportet e Bashkimit Evropian, thuhet të hetohen gjyqtarë dhe prokurorët e larguar nga vetingu për mos justifikim pasurisë apo për lidhje me krimin organizuar. Luft pa kompromis kundër krimit organizuar dhe korupcionit në të gjitha nivellet, por kemi edhe shqetësimin tjetër, sepse ndërmorëm si Parti Socialiste, si majorancë, një nga super ndërmarjet më të rëndësishme në sistemin e drejtësisë sot unik në llojin e vet, pikërisht sepse 99% e shqiptarëve nuk besonin te drejtësia që kishin. Por tani ne nuk mund të rrezikojmë më që aspiratat e shqiptarëve për drejtësi të pavarur të riskojnë për shkak sepse drejtësia e re heziton të kryej funksionet kushtetuese dhe ligjore. Ju kemi garantuar pavarësinë, kushtetuta dhe ligji, ju kemi garantuar posi majorancë me shumë dëshirë në fakt të gjithë trajtimin e mundshëm financiar, por nuk u ndërhyjm në pavarësinë e tyre. Por tani është koha, jo ne, qytetarëve shqiptarë, të u kthejmë mbrapsht me hetime të pavarura, objektive, që nuk kanë jo domosdoshmërisht të jetë qëllim vetvete dënimi, por zbardhja e vërtetës.